Dita e shtunë është shoqëruar me njësër aktivitetesh në përkujtim dhe nderim të 31 korrikut të vitit 1943. Pas ceremonisë zyrtare të mbajtur pranë Muzeut Historik MAT, aktivitetet e tjera ishin të stacionuara në parkun Mbretëresha Geraldine. Që në orën 10:00 u bë hapja e panajirit artizanal bujqësor, blektoral, si dhe librit, me pjesëmarrës të ardhur jo vetëm nga Mati, por edhe nga Dibra e Mirdita. Në këtë panajir pjesëmarrësit u njohën me produktet e ekspozuara përgjatë rrugës kryesore në brendësi të parkut. Për të parë nga afër panajirin ishte kryetari i bashkisë Mata Gron Malaj, deputeti Aurora Amara, prefekti qarku Dibër Neçbedin Shehu, nën prefekti Madit Hasan Pasha e të tjerë. Kryebashkiaku Malaj tha se aktivitetet në ndërim të ditës historike të 31 korrikut do të vijojnë edhe me datën 1 gusht. Tashi tani disa aktivitete që ka kryer bashkia e Madit, aktivitete që ju shërbejnë edhe gjithë pjesës së komunitetit. Në fakt kjo është ditë e madhe për ne, kryeminë matjane, një ditë që një datë tepër e shënuar. Dhe ne si bashki kemi marrë përsipër, bëjmë njësoj aktivitetesh në gjithë gjatë tyre 3 ditë, nga 30, 31 dhe 1 gusht, ku vazhdojnë me pjesën e festave festive të ndark, me pjesën e panajireve e me radhë gjithë tyre agjendës që kemi bërë në tyre 3 ditë. Gëzuar edhe qofë një ditë e paharruar, si që ka qënë dhe mësot do tjetë edhe në presat të rashguar. Prefekti qarku Dibër Neçbedin Shehu tha se kur ngritja mbar popullore 31 korriku të vitit 1943 kundër pushtuesve fashist, është një ngjarje e madhe jo vetëm për Matin, por për gjithë Shqipërinë. 31 korriku është një ditë e shënuar jo vetëm për Matin, por gjithë Shqipërinë. Kuptohet Mati ka rolin e vet në gjithë historinë e trojeve shqiptare, ka qenë prezent në gjitha ngjarjet e rëndësishme, por edhe ngjarjen e fundit s'kishte arsye edhe s'kishte si ndodhte ndryshe, por nga përmasa 31 korriku është unike në luftën e dytë botërore. Luftën e dytë botërore, në luftën e sinat shqimtarë në Shqipëri, organizoj forcat tëra, po një këngritje e këtine përmasave, në një kohë të shkurtë, me një organizim t'il, është unike në luftën e dytë botërore, në luftën nasionale shqiptare të popullit shqiptar, edhe vlen të respektohet krahinë e Matit, luftëtarët dhe gjithë popullsia e Matit për këtë traditë që i kanë lënë në vendit. Unë isha i ftuar sot nga kryetari i bashkisë. Dita përkujtimore 31 korrikut është konceptuar si një ditë feste. Fest ka qenë historikisht në Mat. Kryetari ka organizuar një fest 3 ditore, edhe mirë ka bërë. Ne sot pam disa pavione me artizanë dhe prodhues të Matit. Është gjë shumë e mirë. Mati çdo ditë sa herë kalojmë të paktën në qark është në vend parë. Këtë e them me bindje plot në punët publike, në organizim edhe në të gjitha tjerat. Unë shpresoj me këtë ritëm do vazhdoj Mati edhe ta bëjmë më të bukur jetën e njerëzve këtu. Gëzuar festë në gjithë nga ana ime. Deputeti Aurora Amara u shpreh se është detyrë që këto data si e sotmja të mbahen gjallë të transmetohen ndër breza. Ne kujtojmë ditën e kryengritjes mbar matiane, është një ditë për t'u kujtu, për t'u rikujtu me shumë respekt, me krenari nga ne të gjithë si matian. Është kryengritja mbar popullore matiane, në cilën morën pjesë të gjitha forcat matiane pa dallim, populli matian pa dallim, të gjitha forcat politike matiane pa dallim krahine, pa dallim feje, pa dallim rrangjësh politike dhe shoqërore, dhe është një ditë simboli burrërisë, trimërisë, patriotizmit dhe vëllazërimit. Kështu që neve kemi për detyrë t'i kujtojmë këto data, t'i mbajmë gjallë dhe të mbajmë gjallë historinë e Matit dhe t'jemi krenarë që jemi matianë. Veç panajirit pati edhe aktivitete për fëmijë si shfaqje teatrit të kukullave për fëmijë nga trupa e teatrit kombëtar, si dhe performancë cirku, aktivitetet për nder të 31 korrikut mbyllen në mbrëmje me koncertin festiv të ansamblit të Matit dhe qendrës kulturore të fëmijëve, si dhe me këngëtarët Orgesa Ilandi dhe Simpatiko Band.